Kështu ka ardhur hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith që ka transmetuar Imam al-Baihaqi dhe Imam al-Qudai dhe të tjerë nga dietarët e muslimanëve, se ka thënë alaihi salatu wassalam në hadith an-nisa'u habailu ash-shaytan. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gratë janë rrjeti i shejtanëve. Gratë janë rrjeti i shejtanëve. Çfarë i bie? Do të vini pastaj një transmetim tjetër nga Musa alayhi salatu wassalam. Nëpërmjet këtij rrjeti nuk e humb shpresën, si ka ardhur nga Said ibn Musayyib rahimahullah, ka thënë pigrave, kur ka gra me një vend, nuk e humb shejtani shpresën as te pejgamber. Andaj Jusufin alayhi salatu wassalam, kur qishën e ka as një sprov se ka rrezue, shejtani ka thënë: "A ja gjeta unë ki. Kja i heshëm, kja i pashëm, kja i fort." Ja, e nëziti unë e Zulejkhan, e nëziti unë e grujën e princit, i shlohet ajo bije. Andaj që ka tha Jusufi a.s. Me adhë Allah, mazë Allah i në rujt. Para me not dakika, minuta, momente, shkruhet historia, ka e mira ose ka e keqja. Janë dakika, evolos ti, a ki me pas familja, a ki me shkatru, dakika janë. Ti ka mundësi ki me kajt të njetën, ama janë dakika. Atë janë momente, ruju shumë, kujdesu shumë. Ja merë ftyrën vetë vetës, ja merë ftyrën gryës tane, ja merë ftyrën familjes tane, ja merë ftyrën e vladëve tu, ja merë familjen kretë farefisit tanë. Për çka? Për minuta knaci, të cilat kimi pagujt me vite dëshprim. Andaj, shiko që ka ndodhë. Njërat qonë vetë vrasje, tjetrat qonë vrasje, tjetrat qonë abort, tjetrat qonë në skandal pas skandali, skandal pas skandali. Andaj runi vete të ndëruar xhamatli. Lutë në Allahun mi urujt, lutë në Allahun mi urujt e vladët, lutë në Allahun gjela mi urujt familjet. Jemi në kohë krize, kohë shtrigash, kohë e keqe. Pejgamberi alayhi salatu wassalam gati çdo ditë ka paralajmëruar muslimanët: "O musliman, kujdes, o kohë dëgjalli, o kohë e keqe." Andaj shahtan alayhi salatu wassalam rrjet habail, o sikur dikur e shon grepin. Thu zon diçka. A ki vaj peshkatarit, ta nditë rrjeti. Ti thu ti u banë 10 saat. Zon thot diçka në fund. Diçka del. Kështu edhe shejtani thot: "A ka gra apo?" Diçka del. Njëri thot: "Mikja, ma del." Nuk janë këtë Jusufa. Nuk janë këtë si Jusufi alayhi salatu wasalam. Diçka del thot. Andaj ruju shumë. Nuk ka diçka më alarmante pas shirkut në Allahun xhelel xhelalu dhe kufrin në Zot, se sa me rujtin nderin tan. Ska, nuk ka më alarmante se sa ti t'jesh musliman i pastër, e dyta më saj cila vjen ta rush familjen, ta rush nderin e familjes, ta rush nderin, mos bish në zina, sikur që po dëgjojmë se kjo është do të flasim të ndëruar xhamat me shifra. Ligjëratat e ardhshme xhamata do të flasim me shifra, që të shohim se është alarmante kjo punë. Andaj tha pejgamberi alayhi salatu wassalam se këto janë rrjeti i shejtanit. Thot Ebu Hamid në komentin e këtyre, thot: "Mos me qenë epshi i njerijut në gra, nuk do të kishte gruaja as një pushtet mbi burrin." Menoj e kështu. Çfarë pushteti mundet me pas një femër mos me kanë epshi burrit për ta? Çfarë ndjenje? Pse e ka ndalu pejgamberi alayhi salatu wasallam gruaja mu shlue, mu bë talak kur i ka menstruacionet, kur i ka adetet e veta? Se ti e ke të ndaluar me prek ata. E shosh ta hajde shoka shtëpia. Jo, ka thënë jo, ka thënë. Erdhi njëri te vezata, kam shlu gruaja Rasulullah. Tha, është e pastra në cikël, tha në cikël. Jo, ka thënë. Prit let pastrohet pi ciklit, prit në të more gusull, kur t'jetë e pastër, shloje tash. Se ti deri sa slakmon, dhu hajde, hes ka shpia. Po, hes ka shpia. Jo, prit pak. Shiko shëriati se ka po, sa e diti pse do me shlue. Pse do me shlue? Që të shkin ta levërdia, po. Ma atë moment që s'ki ti levërdi, dhu hajde që ka shpia. E mësani bje pishman. Ta ka dale. Se nëse e ki për një met, ti e shlojnë edhe mas i ti kaloje. E ka mundësi pas ta e ma. Andaj nëse largohet epshi burit për grujen, a ka dikush që lakmon? A mundet me të ngrejnë zvar gruja? Jo, për shka të ngrejnë? Ngrejnë për epshin tanë.
Ti e sheh se si një femër 100 djem i sill aty, 100 djem i sill. Ti thua, janë këto djem burra? A çka i ka fal Allahu xhelel xhelalu? Si kanë mundësi më mbledh 100 veta me një kafe, të cilat e lakmojnë një gruaje? Po nuk i zemër, nuk ka jo një gruaje për 100, për një. Ama shka thotë Muhammed al-Ghazali? Thotë ama epshi këtyre i ban ato vetë sillën rreth aty. Shiko, haron që janë burr, haron që janë djalë, apo s'ka kriju Zoti që çto mund të nxmuë. Mos u nxmo, Allahu ka vendosur kuror. Ka vendosur kuror. Lipe një gruaje çka do më martue, lipja babës vet, ban kuror, ban familje. Ama familja ka përgjegjësi. Familja ta bëj vladin, familja duhet me këshir qalin, duhet me këshir qikën. A nuk ka let, apo? Andaj, shka thaj Muhammed Gaza, pin fillim, ma e men, s'na ka kriju Zoti për epshe, me epshe, vini re, një lidhës, ama e dalon, na ka kriju me epshe, jo për epshe. Ja, ti e pi një gotë uj, i e jetër, apo, e pi edhe nja. Edhe qka thu, veç pak. A ka dikush që kështu, sikur që e mush veturën naft, me mush me uj, jo, qka tha? A dhe ka ode, unë fit, pak e qoj, pak priti. Apo, qka tha Alejhi sallallahu alaihi wasallam? Hani, edhe pini, edhe lini pak vend për frim. Mërë frim pak, Allah. E kini bëtë, ka thë se edhe frima mu ka da. Po ti o dha, do me mush. Mere komplet lopën delësht, po nuk e atë ajo, s'ka vend. Allah që ka falë mene, ka dale, daje, copa, hasa ki nevoj, le për frim pak. E tani, ti ve e pi një gotë, 2 gota, 3 gota, edhe aj që mas shumë ti ha, edhe 200 kg i pas ka dhëtë, nalu pak, nalu. E s'ka njëri që s'vjen të nalu. Pse vjen të nalu? Për mi kalzu Allah, po s'kum kriju për këtë punë. S'kum kriju për këtë punë. T'kum kriju me hange, me pi, mu fal. A ke edhe jetë që më po, a pite uj, a u regullum tash. A ki siklet jo? Hajde. Për këtë arsye të ndëruar xhamat, gjithë çka vendos për Zotit, o vendos me urtësi. Pse Allahu xha ka bë familjen me përgjithësi, me kuror. Pejgamberi sa pak para se me vdek, para mendon njëri ato vdek. Edhe kush ato vdek, njëri më i mirë i këtë njerëzimit. Nuk ka njëri që vjen më i mirë se ai Muhamedi alayhi salatu wasalam. Çka ka thon pak para se me vdek. Ha. As-salat, namaz. Rune namaz. Ajo shëshish ka s'ka namaz. Ajo shëshish ka sa e lidh me Zot. Ajo shëshish ka nëse nuk i thuti ki vrig Allah edhe jo nalët, hek i dur, laj 4 tekbire për asaj shëshrije. A ti shka i thue, ki vrig Zotin, se Zotit dënon, edhe nuk i përgjigjet qenja e ti, kësaj fjalije, qka ka të e njeri mo? Qa ka? E dyta, qa ka thonë e dyta? Ha, rujuni, kujdesuni, dhe tut juni Zotit të gratë e juve. Pastaj që ka tha? Se ne mën të Allah i ti kini bo halal. A e di që gruja jo të akon haram para se me bo një qa. Haram s'ki ku gju me prek, sikur që janë gratë e tjera. Me emën të Allah i të ki bo e halal. Me emën të Allah i. Andaj me emën të Allah i të kemi jetue. Ne mën Zotit kemi jetue. Unë jam burri këtu. Ani ti e burri, më përmi ti janë është Rabbul Alemin, mbi 7 palqie. Ka dale pak. Një ditë për ditë për nga me sa me par një njëri të eraj hez me qarin e vetë, errejke, hez me qarin e vetë. Edhe i shkoj për nga me sa prej prapa. Qiko, vesh një fjallja, tha, kam jaftu për ta. Tha, vesh ta dish një sen, se aji qka të ka kriju ti e ka kudret për mi ti, ma shumë se ti më biket. Ti erre, të erre, ti lodhësh ma shumë si ti se aje. Thu ka tal pak të pushoj se u lovat erre. Bilali radhiyallahu an e kishte lodh shefin e vet të erre, shefi Bilalin. Ju thonë të dostave të vet, mlodhi të erre. S'marr vesh. Sa pinje thot, a be umita të erreket. Mu dora mu tha, kis marr vesh. A? Ti njeri apo të erre lodhësh. Çka tha pejgamberi selam? O ti insan, ka dale pak. Se ti të erre këta. Ama e di se me të morë Zoti xhelal ndëshkim, ai nuk lodhet. Shtin xhenem, ha, me miliona vjet nuk e di kur kush që ki ekzistu ndonjëherë. A e bojnë ashtu? A problema është ta? Me shtin gjenem. As nuk e di më dikush ku i e. Dikush ta qyshbe nuk e di. Që unë e po të kalzoj? Shkolli për babgjishin e 7 të vorë, gjenje. Shkolli për babgjishin e 7 tanin të vorë. Unë pa bënë temë, zë di, babgjishin jam, ja kanë u vorën, ja kanë u. As 7-in, hajt shkolli për babgjishin e 20 tanin, vala se di. Andaj, ki frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, se përmi çdo forcë
Ashtë Zoti i Madh xhelle xhelalu. Andaj t'i ruajmë derët tona, t'i ruajmë familjet tona dhe të ndalemi dhe të frenohemi nga kjo shthurje, nga kjo amoralitet i cili po bëhet sicili me hisën e vet. Herë me si, herë me dorë, herë me gafe, herë me gjeste, e runa Zot dikush edhe përfundon aty kush duhet. E lutim Zotin e Madh xhelle xhelalu që Allahu t'i ruaj familjet e tona.